Horoskopi ditor, 6 djetor, 2023. Qëndroni me ne për të parë parashikimi e ujeve. Dashi, është koha për të menduar dhe ndëruar gjërat të më dha, ndishtë një ambicje për të udhëtuar në përbotu se për të fituar një diplon për të përparuar. Miku ju jo e me i mirë ose partneri romantik do dhe t'ju ofrojnë bështetjen dhe suportin e ti të plot Nërkoj që ju jeni duke punuar shumë, ata do t'ju ndihmojnë në të qështjetuaja personale, si kujdesi për shtëpin, apo dhe për fëmijët. Siguroni që të tregoni vlerësimin tuaj maksimal. Me suportin e tyre do të shkoni larg dhe më shumë nga sa keni menduar. Demi. Për ju të dashur Dem thuhet se do të merrni hapa për të arritur një siguri të madhe financiare. Me shumë vullnet hapeni një, një llogari kursimi. Ju jeni shumë i shkathët dhe i gëzojeni punëve që do ju japin para. Nga krahu tjetër, nëse jeni të sigurt se si të mbroni investimet tuaja, bisedoni me një menaxher. Të punosh me dikoj që e kuptojnë shëllime dhe frikën tënde do të ishte qëtësuese. Me gjitha librat që do të tregojnë si të realizoni gjëra, do të bëhen dhe do të jenë të dobishme. Binyakët Për ju të dashur binyakë thuet se duhet të diskutoni me zemër me mikun tua i më dhe mirë, partneri romantik ose dhe me një kolegë. është koha t'i adresoni shqetsimet që peshojnë në mëndin të uaj dhe nga krau tjetër do të befasojni nga dashamirësia e tyre. Një person komunikue si mirë si ju, dëshëron që të kontrolloj vazhdimisht të afërmit dhe të dashurit e zemrës. Pa humbur kohë do të vijmë me shenjën tjetër zodiakale që është gaforia. Djalli është në detaje. Para dorëzimit të një projekti ose dokumentacioni kontrollojeni dy herë. Mund të kërkoni ndihmën e një binjaku ose virgjëreshe për të korrigjuar gabimet. Mund të jetë e nevojshme të shkruhet një raport i ri ose të riformohet një dokument i plotë. Luani, do të flirtoni më shumë se zakonisht të dashur Luan. Kjo është koha e dur për të marrë pjesë një takim rastësor. Kjo të thotë se do të ndodhi rastësisht, do të qesh një shumë e dikë që do të takone. Nëse nuk i jeni duke kërkuar për dashurin, do të të ndohe shumë nga një kondra zversel, i cili në fakt do të jetë një personit që diqëm. Virgjëresha, mendja dhe zemra juaj do të punojnë më në mënyrë perfekte në harmoni dhe keni diskutuar për një zgjedhje tepër të vështirë. Tani jeni gati të veproni mund të shpërngulin një diku tjetër ose mund të kujdeseni për një të mëshuar. Bëni atë që është më e mira për të ardhmen afatgjat. Masat e përkohshme do të jenë në situatën më stresuese. Peshorja, kjo është koha më e përshtatshme për të krijuar një buxhet i cili ka të bëjë për vendosur afate dhe për të ruajtur furnizimet. Me një hulumtim të vogël do të gjeni pazare të mëdha ku do të blini gjëra dhe me shumicë. Po kërkoni një punë do të gjeni diçka shumë të qëndrueshme që paguan shumë mirë. Përgjithësi do të jetë rënda, por mos u shqetësoni, do t'ja dilni. Akrepi. Kjo është koha e dur për të krijuar një buxhet, për të vendosur orara apo dhe për të ruajtur furnizimet. Me disa kërkime të vogla do të blini gjëra me shumicë. Shpenzimi parave me njerëzit që nuk mund të blejnë në prak të kreshtëndjeve do të bëjë që të kurseni para. Po kërkoni një punë, do të gjeni diçka shumë të mirë në lidhje me personin që ju jeni. Vjoj me shenjën tjetër zodiakale. Shenja tjetër zodiakale është shqiptari. Njerëzit janë të gatshëm për ide të tuaja kreative. Edhe anëtarëve të konservatorë që mund të themi mund të jenë pjesë e një ekipi, i intereson mendimi juaj aventuresk, sepse tashmë është e qartë që mënyrat tuaja të, të vjetra nuk po funksionojnë më. Krahas kësaj nëse bëhen në disa ndryshime, atëherë humbjet e vogla do të bëhen akoma më të mëdha. Britsjapi. Daloni se sterilizuar e një zjedje stresuese, kjo do të thot që në vënd që të peshoni anët pro dhe kundur, bind ju një instikteve tuaja, nëse një zjedje ju e keni si të smundje në stomak, duhet të shmangni. Në viznë në drejtim që nuk ju shetësonë në ndërgjegjën tuaj, disa njerës do të ankojë se si jeni të papërgjeshëm dhe iracionalt, bëjni një veshurder dhe shikoni për para. Ujori Për ju të dashur jo rëthuet se biseda me disa njërës që ndajnë të gjithat interesa me ju dhe shumë rëndësishme për lumë të rinë tuaj, për jeni të lodhër duke o ndjerë si të huaj. Ndjenjat në nga thësi do ju duken, sigur po shduken kur, kur flisën me njërës që flasin të gjithë një gjuhë. Nga kraut të të rëmosu ha bisni kur të tërhishni si me magnet një romans. Jeni gjithmonë, një person që jepni më të mirën tuaj dhe kur indani i ded dhe pyetjet në një farumë. Dhe e shenja e 12 zodiakale për ashikimi që është për katës për shenjen e peshqeve. Për ju të dashur pesh, tu e se si gjeni mundësim për të reguluar kompjuterin apo dhe për të sistemuar dokumentat në zyrë. Krysh lindjet po aferojnë shumë shpejt dhe kjo do të thotë që ju nuk do doni që t'jeni të përthyrë duke bërë punët e përdiqë. Më ndërkoj që jeni së bashku me të gjithë të tjere të cilat të po argotohen. Nëse keni nevoj të punësën e dikë, kjo është koha e durë për të bërë këti gjatë.